I nderuar ministër Zvecla, përfaqësues të agjensive lizbatuese nga Republika e Kosovës, nga Britania e Madhe dhe nga Shqipëria, e nisa këtë ditë sotme me një takim shumë produktiv me kolegun dhe ministrin Zvecla, me të cilin diskutuam mbi bashkëpunimin e drejtanishëm midis dy ministrive tona, dy policive tona, por dhe agjensive të tjera lizbatuese, në kuadër të task forces së përbashkët, rezultatet e së cilës jemi mbledhur për t'i analizuar sot. Shqipëria dhe Britania e Madhe kanë gjithashtu një marrëdhënie të shkëlqyer dhe punojnë çdo ditë së bashku për të arritur objektivat e përbashkëta me synimin, promovimin dhe mbrojtjen e sigurisë për qytetarët tanë. Dhe kjo dëshmohet më së miri në uljen e dukshme për te i çdo parashikimi të numrit të emigrantëve të palishëm që kanë mbërritur në Britaninë e Bashkuar nga Shqipëria, por po ashtu dhe në punën tonë të përbashkët për të luftuar krimin organizuar në gjitha format e tij. Dhe dëshiroj këtu t'i uroj koleges Ministres Cooper suksese në detyrën e saj të re dhe jam shumë i sigurt që do të vazhdojmë të angrejmë bashkëpunimin dhe të forcojmë atë në të ardhmen. Është me rëndësi të theksojmë sot faktin se në nëntor të vitit kaluar, kur pata mundësin të firmos bashkë me kolegun Cleverly, deklaratën e bashkëpunimit për çështjet e brendshme, krimi organizuar dhe krimi të rënda mes Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar, nga i moment ky bashkëpunim është intensifikuar dhe kemi regjistruar rezultate të rëndësishme si në luftën kundër krimit të organizuar, ashtu edhe në drejtim të migracionit palishëm. Ministria e Brendshme në fushat e saj përgjegjësisë ka shprehur dhe shfrytëzoi rastin këtu të theksoj gatishmërinë për të forcuar më tej bashkëpunimin operacional në fushën e zbatimit të ligjit me objektiv themelor parandalimin dhe ndërprerjen e migracionit palishëm, por pa harruar një herazi edhe bashkëpunimin në luftën kundër krimit të organizuar. Shkëmbimi informacionit kohë reale midis strukturave tona policore dhe bashkëpunimi i ngushtë me prokurinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, i ka shërbyer dhe i shërben parandalimit dhe goditjes së veprimtarisë kriminale në vendet tonë. Rezultatet e deritanishme, të cilat duhet theksuar se janë të jashtëzakonshme, tregojnë se bashkëpunimi i strukturave tona është produktiv dhe nuk hezitoj ta cilësoj si një shembull suksesi edhe për vendet të tjera. Tashmë kemi mundësuar dhe arritur kthimin e mbi 4.000 personave të cilët kanë hyrë ilegalisht në Mbretërinë e Bashkuar dhe po ashtu të theksoj se Task Force-a përbashkët për migracionin ka operacionalizuar bashkëpunimin tonë për migracionin dhe ka forcuar qëndrueshmërinë e kufirit duke trajtuar rrugët e përdorura nga grupet e krimit organizuar, duke kontrabanduar para dhe drogë në mënyrë të jashtëligjshme. Këtë verë, po bashkëpunojmë në operacionet përbashkëta policore, jemi shumë mirë njohës për punën e ekspertëve britanik, të cilët janë vendosur tani më në Tiranë, për të punuar me ne edhe sa i përket hapave në reformimin e mëtejshëm të policisë shtetit shqiptar, një pjesë e cilave po konkretizohet me ligjin e ri për policinë e shtetit i cili është në proces miratimi nga kuvendi i Shqipërisë. Në bashkëpunim me agjensinë lizbatuese, për vitin 2023, në raport me Britaninë e Madhe, kemi realizuar 50 operacione riadhësimi,
dhe nga ku janë deportuar gjithsej 2250 shtetas shqiptar për motive nga më ndryshmet, qoftë për qëndrim ilegal, qoftë për vepra penale që lidhen me kultivimin e palishëm të lëndëve narkotike, me refuzim azili, me falsifikim dokumentacioni, për vjedhje dhe gjatë ti 6 mujorit parë të vitit 2024, kemi pasur 25 operacione riadhësimi me 1120 shtetas të riadhësuar. Këto rezultate, padyshim, mund të thellohen edhe me rritjen e bashkëpunimit me vendet tjera të rajonit, ku gjerastin të vlerësoj maksimalisht gatishmërinë e Republikës Kosovës, e Ministrisë Brendshme të Republikës Kosovës, për të angazhuar së bashku me ne dhe për të krijuar pra një mundësi trilaterale bashkëpunimi me qëllimin e mirë për të zgjeruar këtë edhe me vendet të tjera të Ballkanit Perëndimor. Prania dhe angazhimi personal i Ministrit Brendshëm të Republikës Kosovës, Zotit Zveçla, në këto takime të Komitetit për Bashkëtet Mbikëqyrjes, është një mesazh shumë domethënës për vijimin e intensifikimit të bashkëpunimit brenda nesh për luftuar fenomene të cilat ne dim fare mirë që nuk njohim fare kufin, qoftë krimi i organizuar apo migracioni i palishëm, edhe pse jo, sikurse e thash, dëshira jone për bashkët, sapo kemi biseduar edhe dje edhe sot me ministrin Zveçla për ta zgjeruar këtë mundësi edhe me vendet tjera të rajonit. Me synimin e përbashkët të konsolidojmë rezultatet dhe të ritheksoj nevojën për mbështetje logjistike dhe pajisje përmes projekteve dhe programeve të përbashkëta, të cilat tani më një pjesë për tyre janë në proces diskutimi mes ekspertëve ta, kryesisht në nevojat që ka qoftë policia e shtetit shqiptar, qoftë policia e Republikës Kosovës, nevoja këto të paraqitura nga departamentet e policisë kufitare dhe migracionit, por edhe departamenti policisë kriminale, të cilat do të na ndihmonin të rrisnim bashkëpunimin dhe do të kontribuonin në arritjen e rezultateve maksimale nga të dy policitë tona, të Shqipërisë dhe të Kosovës. Natyrisht sot pika tjera të diskutimit të kësaj task force është menaxhimi integruar i kufive, i cili mbetet një output i rëndësishëm i konferencës ministrore rajonale për menaxhimin integruar kufirit sigurisë, e cila sapo u mbajt në Tiranë në mes majin e këtij viti. Unë kam thënë në takime të tjera, nuk dua të zgjatem shumë, që na duhet që të kontribuojmë sa më shumë së bashku edhe në promovimin e duhur të rezultateve të arritura deri më tani, të cilat duhet të jenë në funksion dhe në njohjen e publikut dhe të punojmë sa më shumë për dekurajimin e fenomenit të emigracionit të palishëm. Rezultatet e arritura deri më tani janë breslënse, por për sëri na duhet të punojmë sa i përket mesazheve që lidhen me inkurajimin e migracionit të lishëm dhe dekurajimin e plot të abuzimit me sistemin e azilit dhe çdo lloj përpjekje për të justifikuar kërkesat për azil. Jo më larg se dje me drejtorin e përgjithshëm, kemi diskutuar mbi disa raste për mënyrën e goditjes së këtyre formave të përgatitjes në kohë të, le të themi, kërkesave për azil të palishëm. Prandaj duhet të theksoj se duhet shoqërohet me migracionin të lishëm nëpërmjet pikës pari lehtësimit të procedurave për bashkim familjar apo për punësim sezonal, të cilat mbeten dy mënyra efikase për të luftuar migracionin e palishëm. Një prej arsyeve të emigracionin mbetet edhe pjesa që lidhet me bashkim familjar, kryesisht martesa apo bashkim me pjesën tjetër të familjes, kështu që dhe rezultatet në diskutimet që kemi pasur me kolegët e ambasadës
edhe në këtë aspekt janë shumë të mira. Hapja e një zyre konsullore në Kukës ka qenë dhe mbetet një hap i mirëpritur dhe me rezultate të dukshme. I nderuar miku im ministër Bolla, i nderuar general Skic, të nderuar të pranishëm zonja dhe zëtrinj, është dorë kënaqësi vinë Tiranë. Ministër Bolla, faleminderit për mikpritjen, sidomos kënaqësi të marr pjesë në takimet të tilla, të cilat dëshmojnë punën tonë dhe angazhimin e përbashkët në luftimin e gjitha formave të krimit, por edhe vizionin tonë të qartë për një region më të sigurt për gjithë. Bashkëpunimi me Shqipërinë dhe Mbretërinë e Bashkuar ka qenë dhe mbetet bashkëpunim i shkëlqyer dhe sukseset tashmë evidente nga task force-a e përbashkët shërbejnë si një shembull për vendet e tjera në rajon dhe më gjerë. Bashkimi i Kosovës në task force-ën e përbashkët dy muaj më parë na mundsoi aktivitetet shtuara operacionale dhe shkëmbim informatash të cilat quajnë në realizim efikas të qëllimit të goditjeve ndaj grupeve kriminale. Bashkëpunimi, sikurse në rastin në operacionin Mervud, dëshmon rëndësinë e shkëmbimit të informatave inteligjente për shënjestrimin e individëve apo grupeve kriminale. Si Ministër i Punëve të Brendshme i Republikës Kosovës, duke pas sfidat e sigurisë në rritje, në vazhdimësi kërkoj angazhim maksimal të shfrytëzim të gjitha kapaciteteve në shërbim të luftimit sa më të mirë të krimit dhe grupeve kriminale, por po ashtu edhe shtim të kapaciteteve si njerëzore, teknologjike e të tjera. Duke qenë se veprimtarit kriminale janë të ndërlidhura përtej kufive tonë, përpjekjet tona në kuadër të task force-s duhet të jenë të koordinuara në luftim të këtij krimi. Sfidat tona të përbashkëta për të luftuar krimin e organizuar, kontrabandën e emigrantëve dhe trafikimin e qenieve njerëzore janë komplekse. Të përpjekjet tona duhet të përfshijnë një sër strategjish dhe masash që synojnë mbrojtjen e grupeve të cenueshme dhe parandalimin e organizatave kriminale që veprojnë dhe përfitojnë nga aktivitetet e tyre të palishme. Në këtë kuadër është edhe vendimi i kryeministrit për të aprovu planin e veprimit 2024-2025 të strategjisë për migrim. Po ashtu, suksestet e deritanishme, por edhe sfidat komplekse paranesh, e bëjnë mëse të nevojshëm thellimin e mëtejmë të bashkëpunimit si dhe zgjerimin e aktorëve të tjerë. Përvojat e mira të deritanishme duhet gjithsesi të shfrytëzohen në të mirë të rajonit dhe luftës sonë të përbashkët kundër çdo lloj krimi. Për fund, dëshiroj të rikonfirmoj përkushtimin e palëkundur të shtetit tonë për të luftuar gjitha format e krimit të cilat paraqesin rrezik për sigurinë përmes mekanizmave ligjor, institucional dhe bashkëpunimit të thellë të ndërsjellë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Dua t'ju tërheq vëmendjen për performancën. Pra, siç mund ta shikoni, numrat e ardhjeve me varka të vogla janë shumë të vogla në krahasim me korrikun e vitit të kaluar, dhe në fund të vitit 2023 kanë qenë 920. Jemi shumë mirë gjithashtu me 5.000 kthimet për personat që ka ardhur në mënyrë të palishme, pra diçka shumë pozitive gjithashtu. Gjithashtu vëmendje të veçantë do të marrë edhe janë zonat që ne vazhdojmë të monitorojmë, pra disa zona ku ka probleme. Deri tani kemi kapur deri në 110 shqiptarë që kanë tentuar të abuzojnë në këtë zonë. Gjithashtu falsifikimi dokumentave. Shifrat deri tani janë shumë të mira.
Pra po përmirësohen, janë shumë më të mira se ato në 2023-shin. Çfarë do doja të bëja tani është të ju kaloj vëmendjen në pjesën tjetër në agent, operacioni Merwood. Si që mbani mend, ky është një operacion që ka filluar në maj dhe do të vazhdoj deri në shtator. Është i fokusuar në krimet financiare dhe lëvizjet financiare në përgjimet e këtyre krimeve. Është një krim i organizuar që ka të bëjë gjithashtu dhe është i lidhur me migracionin e paligjshëm në Britaninë e Madhe. Ne sigurisht që duam të luftojmë dhe këtë lloj krimi. Kemi pasur mënyra të ndryshme të kapjes dhe të përgjimeve nga ajri, nga toka, nga uji.